Apo më tregon që shiki emrin? Kran. Kran. A je lumë të sa që janë shkollë? Kjo alë. Në shkollë në Qamil Batale. Apo më tregon këtu qka po shë këtu në klasë? Piktura, punimet. A të pëlqen ty piktura? A pikturon ti? Apo më tregon qka të pëlqen me pikturu? Bosnja. E këtu a je gëzu që e ke pa mësusën? A je bugati për shkollë? Apo më tregon që shë e bugati? A ke bje libra fletore? Që shë e bugati? Po i kam fletorat, po ato tjera të bëllë ka që i kam ish, po ja ku njësë më të mi bo vjetë ta një shkrojnar. Mas vjetë. Apo më tregon që shë ki emrin? Lorena. Lorena, ku jo artë sot këtu? Mi jam marë në model. Edhe a je gëzu sot? Shumë. Pse je gëzu sot? E ku njësë shkollës. Edhe këtu ta shak e pa këtu në shkollë? Mhm. A i taku me shoke me shoqaj? Po. Dhe cilë jam mësuset të ke ardhë? Të mësuset Albolin. E qka të pëlqen ty mas shumë ty me bo, me vizatu, me pikturu, me ledzu, qka të pëlqen? Më pëlqen me vizatu mas shumë ty. Qka vizaton ty mas shumë ty? Një zëk. A për më tregon që shiki emrin? Era. Era, ku ke ardhë sot këtu? Në shkollë. Edhe a je gëzu shumë? Po. Pse je gëzu që ja në shkollë? Se të me pa më të në teme. Bravo. E ty atë pëlqen me vizatu? Po. E këtë në shkollë? Qka ki me mësu këtë në shkollë? Një plus një. Bravo. A po më tregon që shë ki jamrin? Mori. Mori, a ku jo alë sot këtu? Në shkollë. A je gëzu shumë? Po. Se je gëzu që jo alë në shkollë? Po. A të pëlqen këtu? Po. Qka po të pëlqen mas shumë të në shkollë? Kërej. Që shë ki jam rët? Dhe stan Alfiqi. Dhe stan ku jo artë sot? Jam artë të shkolla. Edhe që shpo kallon në shkollë? Shumë mirë. A je gëzu shumë? Po. Pse je gëzu që jo në shkollë? Sa po kanë qefë se sëmë, kanë qefë me konë në sëmi, edhe kanë qefë me mësu. Qka ki qafë ti me mësu mas shumë ti? A, bëtë. Bravo. A po më tregon që shë ki jam rët? Bora kafe. Bora, ku jo ardhë sot këto? Në shkollë. Që shet të kalju? Mirë. Pse jo ardhë në shkollë? Me mësu. Qka ki qafti me mësu mas shumë ti? A ne kam qef mi mësu skrujna, sa le që kom sru skrujnat.